Përmendë çështjen e vaksinimit pak më përpara dhe the që personat që janë të vaksinuar kontrollohen apo si ishte ajo që the që mos të citoj të gjithë po frekuencat të personat që janë vaksinuar janë më në më connection më të lidhura me satelitët dhe flasim me anën teknologjike. Flasim për vaksinimin anti-Covid apo jo? Po, është edhe një teori tjetër që qarkullon, që mbase është edhe vërtet, që vaksinimi u bë pikërisht për për njeriu e ri që po vjen, më thënë, qoftë ky në lidhje me teknologjin, apo jo, por do më thënë njeriu i ri që do vi është që duhet jeti vaksinuar, sepse duhet të lidhet me pjesët të tjera që do vazhdoj një rend i ri. Pra, jo si ka një teori tjetër, thuaj që vaksina ka qenë në favor të njeriu të ri. Sepse shumë njerëz për shembull janë trembur se pra, si do si do ndodhi. Jam shumë dakord pranvera, po më përpara të gjithë studiuesit e këtyre shkencave e quajnë si diçka të keqe. E quajnë diçka të keqe. Tani del një teori që ende nuk është vërtetuar. Si e vërteton? Atëherë, një studiues i shkencës, unë e kuptoj që të kesh kuriozitetin si thot Azmeri. Me kohën, është interesante për të dëgjuar pranvera, pra është interesante sepse shenjë një këndvështrim totalisht tjetër. A? Apo jo, Ezmer? Pra ti e një ekspert në shkencën tënde. Pra ka fakte. Dhe thua, e digjoj ndoshta dhe për një kuriozitet shtes. Pastaj, e besushme apo jo, mbetet për të parë. Po si e vërteton? Fakt bëhet, kur e shohin 10 veta, bëhet fakt. Kur e shef një njeri ose më pak, nuk quhet fakt, sepse fakti është nuk e shkruajnë. Vërteton, po. Dhe nuk e shkruajnë këtë. Atëre, vërtetimi me anë në shkencave okulte ndodh ndryshe, sepse është me kohën. Dhe siç ka ndodhur, domethënë, nëse ti thua diçka tani është si prall, nëse ti e le që me kalimin e kohës njerëzit të gjithë ta shikojnë dhe të binden, dhe pikërisht kjo epokë është që njerëzit të jenë të gjithë me sy hapur dhe të shohin atë çfarë do ndodhë. Ndryshe nuk mund ta kuptosh rendin e ri pa ditur si funksionon ky i vjetri. Dhe ne jemi në çfarë është vërtetuar nga studiuesit e shkencave okulte me kalimin e kohës. Më përpara, pra diçka që është vërtetuar deri tani që ti thua mua kjo gjë më bën ta besoj, është gjë tjetër kur ti thua unë shoh atë jo fizikën, shoh botën jo fizike. Ato nuk mundem do ta vërtetoj sepse ti thua që e shoh vetëm unë. Po pra jemi pak njerëz që e shikojmë, por çështja që po ndodh tani ose fakti i këtij viti të paktën. Çfarë është vërtetuar më përpara se ti thua? Është vërtetuar, por nuk mund ta themi neve publikisht siç po e them dhe unë këtë. Pse? Askush nuk do ta besojë nëse nuk e shikon vet. Ne jemi tani. Po çfarë është vërtetuar për ta parë? Ti e ke ndarë mendjen që je studiuese e shkencave okulte. Dhe ti do, e do me dokumenta njësoj si që, do me thënë, neve për në mbushu jo, mendjen për diçka. Shkenca okulte e vërteton koha. Jo, pikërisht koha, sepse ju nuk mund të bindemi në dokumenta. Ne me shkollën, do me thënë, bindemi të pak të pas disa vitesh për të mësuar diçka të vërtet. Por që farë është thënë, 100 vita më përpara. Do ti duhet dikujt një shkollë tjetër që të bindet për... Tja marë një koment me një herë, Azmerit, për para se në largohet. Azmer, se pranvera shpjegoj shumë gjëra. Për teoritë që lidhen me studimet okulte, po. Më duket një skenar shumë i bukur për të shkruar një libër fantashkencë ose për të bërë ndonjë mendoj që këto janë fantazitë e pranverës. Fantashkenca në fakt është realiteti. Ajo që dokumentohet është komplet gënjeshtër. Dhe do vi momenti shumë shpejt që do vërteton.